ndoshta një përgjigje për përtecin çfarë po ndodh dhe tjetra po Ne jemi në një MOU quhet. Memorandum bashkëpunimi me Accelerate Power dhe Exxon Mobile, të cilët do bëjnë hubin kryesor të injektimit reverse të pjesës gazit në triportin e Vlorës. Pjesë e kësaj strukture është dhe teci Vlorës. Pra, ju pa me interes që një sasi 10% e kapacitetet të cilët ato do injektojnë tek ne, përdoret për tecin e Vlorës. Lajmi mirë, pra teci pritet të vjetë në punë. Pritet përfundimi projektit në 10 orë për t'i dhënë drejtim pjesës e MOU-s bashkëpunimi midis tyre dhe të filloj qinçja pare tecit Vlorës e cila vjet në punë brënda 10 orit me dual fuel, quhet me dy mundësi burimesh karburanti, si që është nafta dhe gazi. Dhe në marrin e gazit, ajo të ndroj Pra, kemi mundësi diversifikimin në bazë të burimeve dhe lëndëve të para energjetike që kemi. Krizës që të vijet sa më shpejt në punë. Zoj Verdo, dhe më pas është upgrade-i i këtij teci me 250 mega të tjera. Pra, ne do kemi një fuqi potenciale për 350 megash në jug, absolutisht që rrjetin e ndihmon, në fashën bezlot dhe ne do luajmë shumë mirë me kurbat tona të gjenerimit, të cilat janë Ne do shesim praktikisht, do ngrem kurbën, konsumi do jetë me ullën, ne do shesim pikë.